Marzi, cilën e kombo une, edhe ka bo edhe një kolegi, Jani Vetoni, Suroj. Të dytë na kemi mbet në Prishtin prej bindjes jo krejtësisht të arsyshme që lëshimi vendit është një lëj i qyqarlëkut edhe është një lëj i dezertimit. Edhe kemi mbet 78 ditë në Prishtin ty ndru banesa e podrume, ty jetu në mënyrat sa të shkisha pas që jetë mi diskutu, mirë po në një situatë kur qëndrimi jutë këtu, realisht nuk ka lujt shumë rëllit madhë ose rëndësit madhë. Më mirë të kishit qenë jashtë, ku kishit mundur të flisni të kontribani? Po, edhe pse në të thëtë mendja njeriut që përfshijet në për këto qështjet saktume politike, mandej qështjet luftës e kësi, funksionon ndryshe. Edhe logika jona e asaj kohë është e pa ndërlidhshme, e pa krahasueshme me logjikën që për shembull marrim funksionon sot, atëherë ndryshe është me ndukjo. Edhe ne kemi pa ndryshe. Edhe për neve milshu vendin atë kohë, personalisht e kemi nënkuptu si një lloj i dorëzimit. Kur gjos ki bo me faktin që ki ndajt në Prishtin, një me ki qenë dëshmitar i situatave makabre, edhe gjatë bombardimeve dhe me njëherë mas, pa ato jo në me randësive të më përmishku ndonjë tregim, e jo që e kanë dhe një rëllë. Ta shkuruani edhe, urna? E liber, ja keni bërgjë? Nuk mendoj që është as me bërgjë se kom, e as nuk dimi shkru, e as i ka kush e letëzën. Mirë, mund mos pajtohemi për këtë, por po jeni modest. Dhe, mirë, edhe nuk po dëni të lëshoni me qështjen personale, pra e fa që ka qenë e vështirë dhe me te për kështë kontribuar, si kur të ishtë... Qush ka pas tonë një shok jemi mas luftës, kush ka pështu gjallë, ka kalu mirë. Pikrisht. Me 12, me 9 qëshorë nënshkruhet marveshja Kumanovës, me 12 fillojnë zbarkojnë trupat e NATO-s misioni këforit në Kosovë. Vendoset rezoluta 1244, një mision një OKB-s, unë mikë, merë pushtetin Kosovë, Kosovën e gjenë me dy qeveri, me atë të Bukoshit, ose në egzil që u këthyje në Kosovë, dhe qeverin tjetër e që quaj e përkashme, por që kishtë zën fill në gjatë kohës Rambuje Parisit, por kishtë marë pushtetin edhe në komuna, Kosovës, me ato bashkit prefekturat që që është në atër, por edhe egziston të kjo qeveria me Hashim Thashin si kryeministr. Si e kujtoni pra këtë kohë? Pa, është kohë ka pak surreale. Pra, është vështirë me përshkru me qenë se situatat në cilat ndodhësh, ose gjendja shoqënore që fillon me mbizotnu, nuk është e zakonshme. Edhe është me qenë se bojt fjallë për një shëqni edhe për një proces shëqnorë që është krejtësisht i pazakonshëm, qëfare është një luft e induktume, do të thëtë, artificialisht, për shambull bombardimet. Së mund të gjesh shambull i krahësues të ku tjetës e pagjësës i veprohet? Mënyra që fillën dhe përfundën lufta në Kosovë është e rallë mu hasë diku në histori kohës rej, edhe tash gjendja që ajo e prodhën, është pashtu gjendje në cilën ti nuk balafaqohesh ose s'ki pa ma heret në përshëshni tjera. Edhe përshamull Prishtina e 12 qëshorit është një tablo bizare, si me thonë deri të Grandi hoteli, që i konsiderohet qendra Prishtines, prej spitali deri të Grandi, është NATO-ja. Prej Grandit e deri në Beograd, është hala ushtria dhe policia sërbe. Edhe tash 100 metra gjdo gjusore, ose 100 metra gjdo një orë, fillon mu shliru realisht Prishtina. Edhe tash ti jetu e pa që atë.